Me qëllari si me ndonë, cila është pika që Ministria e Jashtme Shqiptare apo Qeveria Shqiptare kërkon në këtë fazë duke u shpreu publikisht për kompromisin që të ketë mundësi ta fitoj në Hagë? O ta ndryshoj në Hagë. Këto janë tre hapat si pas të drejtës ndërkombëtare për zgjidhjen e konfliktit ose për zgjidhjen e delimitimin hapësirave detare. Hapi i parë, përcaktimi i vijës provizore me distancat barabarta. Për ndërtimin e kësaj vije ndikojnë vetëm një faktor, vija të bazë të dy shteteve. Në qofse do të marrim negociatat e vitit 2018, ky hap është ezauruar. Pasi Greqia e ka njohur vijën tonë të drejtë bazë dhe është e mjaftueshme që ky hap të jetë i zgjidhur. Të quhet i mirëqen. Të quhet i mirëqen. Ne kur shkojmë në Hagë, këtë hap e kemi në xhep. Në qoftë se neve do të vemi në Hagë në të diskutuar dhe hapin e parë, atëherë do të na vendoset në diskutim vija e drejtë bazë. Por duhet të pranojmë që Ministri Kotësia si e ka deklaruar në parlamentin grek që Shqipëria e ka vijën e drejtë bazë dhe ne nuk e kemi të kontestuar në 10 vitet e fundit. Por gjykata ndërkombëtare e trajton çështjen në themel. Kështu që mund të rivendosi përsëri në diskutim. Mund të rivendosi dhe çfarë ndodh? Via e vitit 2009 kthehet në vit të drejtë bazë. Dhe neve jemi na vendëm gjithë negociatat pra, që kemi bërë. Na eliminohet hapësira detare që ne përfitojmë për shkak të vijës së drejtë bazë. Ky është kompromisi me sa duket, ky është kompromisi që kërkohet nga pala greke. Që pala shqiptare dhe pala greke të vënë me një kompromis. Pala greke, më thënë, në gjykat mos të vetë për vijën e drejtë bazë, po të vetë për hapin e dytë dhe të tretë. Atëherë, ti lexojmë hapi i dytë, marrja në konsiderat e faktorëve për të rregulluar ose ndryshuar vijën provizore me distanca të barabarta me qëllim për të arritur një rezultat të ndershëm dhe të drejtë. Faktorët që ndikojnë janë shkëmbin, tishujt, cekinat e përkohshme, titujt historik etj. Etj. Ky është hapi i dytë. Hapi i dytë dhe ky hap është i papërfunduar në negociatat e vitit 2018, sepse palët kanë prezantuar pretendimet e tyre, por nuk kemi një pozicion të dakordsuar. E kuptoj. Është ende në diskutim. Në diskutim, kurse hapi i tretë është një vlerësim matematikor që i bëhet procesit. Pra, kontrolli i raportit të disproporcionalitetit i cili nuk duhet jetë i madh. I madh. Pra, ka një raport se si mund të jetë. Pra, në qoftë se neve do të venim në Hagë me hapin e parë të ezauruar në marrëveshjen e vitit 2018, atëherë ne do të arrinim një rezultat i cili do të ishte shumë pranë pritshmërive të vitit 2018. Por çfarë ka ndodhur? Ne kemi vajtur në Hagë ose kemi rënë dakord të vemi në Hagë pa konsultime. Pra, pa konsultime me kë? Me grupin negociator, me ekspertë të çështit, pra nuk ka pasur konsultime. E vërteta është në vitin 2021 është evidentuar ky si fakt, që ne rrezikojmë të humbasim vijën e drejtë bazë në Hagë. Dhe ka pasur një përpjekje për të krijuar një ekip për të trajtuar këtë çështje, por ministri Gjaçka e mori përsipër vetë. Në fakt dhe në dienin time është kontraktuar një kompani e huaj, e cila ka këshilluar ministrin e jashme dhe ka arritur në të njëjtin konkluzion. Në fakt,